Lutja e ditës së xhuma, e premte. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit, falënderimi e lavdërimi janë për Allahun, fillimisht para krijimit e dhënjes së jetës dhe së fundmi pas zhdukjes. I gjithë dituri që nuk e haron atë që e përmend atë e që nuk e lë mangët falënderimin për atë. Ai nuk e nxjerr duar bosh atë që i lutet atij dhe nuk i pret shpresën atij që shpreson në atë. O Zoti im, unë besoj në ty dhe këtë e dëshmoj me ty, besoj në të gjithë ëngjëjt e tu, dëshmoj për banorët e qiejve të tu, dëshmoj për mbartësit e arshit tënd, për profetët e të dërguarit e tu, të cilët ti i dërgove, dëshmoj për gjitha llojet e krijesave të tua. Unë dëshmoj se, me të vërtet, ti e Allahu, nuk ka Zot tjetër përveç teje, ti e i vetëm, një, ti nuk e shoke ortak, e as të ngjashëm. Fjala jote as nuk kundërshtohet e as nuk tjetërsohet. Muhamedi, paqja e shpëtimi i Allahut qofë mbi të e mbi familjen e ti, është robi e i dërguari yt. Ai e kreu atë që ti i kishe ngarkuar për t'ua komunikuar robëve. Ai luftoi në rrugën e Allahut të lartësuar, ashtu siç është e vërteta e luftës në rrugën e Allahut. Ai është i vërtet në përgëzimin me shpërblim dhe është i drejtë në paralajmërimin me dënim. O Zoti im, më bëj të qëndrueshëm në fenë tënde derisa ti të më mbash gjallë. Mos e trondit zemrën time kur ti e ke udhëzuar atë në rrugën e drejtë. Më duro mua nga ana jote mëshirë. Me të vërtet, ti e dhurues i madh. Madhështo, e dhuro paqe shpëtim për Muhammedin dhe për familjen e Muhammedit. Më bëj mua prej ndjekësve e prej grupit të ti. Gjykimin tim bëj në grupin e ti. Bëje mbar për mua që të fal namazin e xhumas, të kryej edhe adhurimet e tjera që ti më ke vënë detyrë. Pjesto edhe për mua nga të mirat që ti ke pjestuar për adhuruesit ditën e gjykimit, se me të vërtet ti je i fuqishmi, i urti.